السلام عليكم. الله لارتسوار ثوت القرآن يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. أيو شكني بسوار كرثريتت پر نماز në ditën e gjuma nxitoni për të përmend Allahun e lartësuar. Zoti i gjithësisë na urdhëron pra në Kur'an që ne ta falim gjuman. Prandaj ti që i thu vetes musliman duhet që ta falësh namazin. Ti që i thu vetes musliman pse nuk shkon ti përgjigjesh urdhrit të madhit Zot, i cili të fton që ta falësh gjuman. Ahun që të nabëj prej atyre që i gjojmë fjalet e të madhit Zot dhe i zbatojmë ato.